Klarinetist i Fisnik Shkodra dhe tenori Granit Musliu u prezentuan të hënën Brëma në Institutin e Historisë në kuadër të festivalit Kosova Kamerfest 2018. Fisniku, i cili është nxënës i shkollës mesme, e ka pasion klarinetën. Ai thotë se ta zotrosh këtë instrument nuk është as pak e thjeshtë dhe nevojitet shumë punë e prova. Bëj provat me pianistën, provat kam fillu prej një muaj përpara koncertit dhe janë shpeshu shumë këto kohët e fundit për shkak të koncertit. Fisniku ka qenë më herët pjesë shumë punëtorive, por edhe garave të rëndësishme. Kam performuar edhe nëpër koncerte të tjera. Tani në verës ka qenë një masterclass ku kam marrë pjesë, kam ndonjë nëpër koncerte, kanë ardhur profesor nga Italia dhe na kanë përzgjedh disa prej klarinetistave që më të mirë që të marrin pjesë në koncert. Ndërsa Graniti është student i vitit 3 në Fakultetin e Arteve, degën e solo këndimit dhe është fitues i shumë garave. Gjithsesi, ai pohoi se kishte emocione gjatë prezantimit. Ende jam në emocione, po besoj që ka dalë mirë dhe besoj që publiku është kënaqë. Unë kam pas emocione dhe jam di shumë mirë rrëth këti koncerti, shpresoj që do të vazhdoj me koncerte tjerat të tila. Drejtoresha e Kamerfestit, Sihana Badivuku, deklaron se ky festival është mundësi mjaft e mirë për të filluar një karrierë të suksesshme. Ky është veç një bazë për ta që për t'ja nisur një karrierë të mirë fillë, do me thonë. Ta shëtu tje. Por naturisht, thelbin kryesor të festivalit e kanë artistat në të shkolla e harkore, kosovare, për posmjeje me Blerim Grubin, profesor Antonio Gashi, Frejm Gashi, me studentët tanë, harkore, violinistët, violinqelistët, këtë vit e kemi ansamblin Ars Kosova të violave, me mysafirët tanë të shtrejnët. Kamerfest vazhdon me koncerte tjera ditëve në vazhdim.